Helena dhe Anastasi patrullojnë çdo ditë në bregdetin e Durrësit. Bashk me kolegët e tyre të stacionit policor, ata mbulojnë një zonë nga ura e Dajlanit deri në Golem. Në temperaturat përvëlluese të korrikut dhe gushtit, bicikleta është mjeti i tyre operacional për të mbërritur deri tek çadrat e pushuesve. Por policët shqiptarë nuk janë të vetmit në zonën e plazhit. Dy efektiv kanë bërritur nga Italia për t'i ardhur në ndihmë bashkombasve të tyre, numri i të cilëve që mbërrin në Shqipëri për pushime është rritur vit pas viti. Bëjmë patrullim sipas planizimit në zonën e plazhit. Së fundi na kanë ardhur në ndihmë dhe kolegët ton italian, të cilët bëjnë patrullim bashkë me ne. Problematikat e fundit janë humbja e fëmijëve, të cilët i gjejmë dhe i dorëzojmë tek familjarët e tyre. Gjithashtu ju vim dhe në ndihmë turistëve për gjetjen e destinacioneve, kryesisht hoteleve. Gjithashtu ju vim në ndihmë edhe për probleme të ndryshme të cilët turistët mund të kenë. Në zona turistike të vendit janë transferuar me shërbim përkohësisht edhe agjent krimesh. Në fundjavë dislokohen edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë për mbarvajtjen e organizimeve të ndryshme me fluks turistësh. Efektiv të policisë italiane janë dislokuar edhe në bregdetin e Vlorës, por edhe Sarandës. Faleminderit.